wow, wow, që pare elegance. Mirë më njësi, Zgen Dauti. Wow, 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 ti e, për wow, te? Wow, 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 wow. Jemi të lumtur në faks, s'ka faji Zgeni, ka të drejt. Është bërë shumë simpatik, sepse do presim edhe telefonue sot. Su do thot që shpejt e shpejt ne do t'i japim disa të dhëna të shenjave kryesore për t'i dhënë një mundësi më pas telefonuesit. Hoqja dorë nga motorristi, ëh. Ati pas ke djegur për një xhaketë më djalë. Po si sa simpatik. Kam qenë. Të vdek. Sa simpatik. Po. Janë këto blerjet e fundit që ka gaforia. Po, edhe kam edhe pak ftohtë si natyrë. Edhe vesh gjëra që janë pak më të trasha zakonisht. Shumë mirë, mirë, mirë. Më pëlqen. Pas kam shok edhe në këtë drejtim. Jemi gati ta nisim me 12 shenja shpejt e shpejt që të presim. Se jam shumë kurioze për çfarë interesojnë qytetarët. Po, atëherë, duke u bazuar tek moodi dhe dita e sotme, do shikojmë pak gjendjen e shenjave. Për shenjën e dashit, dita nis duke menduar për paratë, për financat dhe për problematikat që dashët hasin në punë. Një mënyrë se si ta zgjidhin, sot do kenë rrugëzidhje, do kenë më lehtësira në komunikim dhe më lehtësira për ta fituar paranë, gjë që do i bëj më produktiv për gjatë gjithë ditës në dashët cilët janë në ambient të pune. Easy money. Easy money sot. Bravo dashët. Gjë e shpejt. Kalojmë tek Demi. Demi do donte shumë të udhëtonte. Aktualisht është shumë i lodhur me punën, shumë i ngarkuar dhe i mbytur nga monotonia dhe gjëja më e mirë që mund t'i ndodhi është ta pastrojë energjinë duke udhëtuar, duke lëvizur. Nuk është konkrete nëse Demi e bën këtë hap. Mund edhe të mos e bëj fare, por sot do ishte. Mund ta shtyp peshorja? Mund ta shtyp peshorja, po. Po. Merë një telefon. Do ishte sot dita ideale që ta bënte një rrugë, qoftë një rrugë të shkurtër sa për një short trip. Apo diçka. Lërë e punë, mbarosh emisionin, futja vrapit. Dhe po, gjë shumë e mirë do ishte nëse Demi e bën këtë gjë. Nëse vazhdon punën, ok, mund të vazhdoj rutinën, po mirë është të dali pak nga kornizat, her pas here. Kalojmë tek binjakët. Binjakët po ashtu si dashit e kanë fokusin ke financat, por më tepër ke kursimet, tek paratë mbledhura, tek shpenzimet që mund të dalin në ditët e sotme. Mund të jenë pak të stresuar ose mund të jenë pak të frustruar nga kjo gjë sepse janë shumë të lodhur me shpenzimet shumëta, por do i gjenë një mënyrë se si ta menaxhojnë paranë dhe po ashtu një mënyrë të re për të fituar paranë. Kalim të gaforja. Se për këtë gaforës, mendimet janë më shumë të ndaj partneritetit. Kemi gaforë që mendojnë se çfarë përbëjnë partnerët në këto momente, se si mund të shkojë një marrëdhënie, se aja vlen apo do kenë afatgjatësi dhe diskutimet të tila edhe do i ballafaqojnë me partnerët që kanë. Pra sot është dita e komunikimit për balljes dhe ndarjes mendjes se çfarë mund të bëjnë me dikë për të qenë në çift ose jo. Dhe sigurisht nëpërmjet përgjigjeve që do marrin ata nga partnerët do arrin të zbërthejnë disa përgjigje tek vetja. Kalojmë tek Luani. Për Luanin është një ditë ku puna do i kërkoj fokusin dhe vëmendjen më të madhe, për këtë arsye nuk do kenë kohë të marrin frymë, do jenë të angazhuar, do jenë thuajse full time vetëm duke marrë me punë dhe me telefonata dhe me njerëz. Por do i bëjë të ndihen produktiv në fund të ditës dhe mund të sjellin hapa që e çojnë drejt suksesit Luanin. Kalojmë tek Virgo. Sa i përket Virgos, është mirë që të marri pak kohë për familjen, sepse familja do kërkoj shumë kohë dhe fokus, dhe ana romantike sigurisht, do jetë një ditë e bukur për të dalë në çift, për të ngrënë një darkë, për të bërë një takim, një date për ata që nuk bashkëtojnë. Dhe mund të themi që mund të jetë një ditë pasionante nëse ata zgjedhin ta kenë të tillë ose zgjedhin të takohen. Pastaj kjo varet. Kalojmë tek mbretëresha. Të lutem tek peshorja. Ja bëjmë çefin se normal. Mbretëresh. Sa xhelos që je mor sot, nuk e di po pse mor. Imagjino ç'do të themi. Imagjino ti ishim të njëjtës. Kalojmë te Poseidoni. Po po. Imagjino ti ishim të ishim e njëjta gjinin, kush e di ç'do kishte ndodhur ti edhe. Edhe fakti që un jam femër, jam gjinia e kundërt, shi çfarë lloj xhelozie të tmerrshme ke. Madje bëj kujdes ndonjë ditë se mund të biesh. Po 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 po. Të hedhin këta peshit. E diun që Flori do shaka. Gjithsesi vazhdojmë tek. Vetëm xhelosi nuk janë peshit. Janë të mirë. Duart rrokasin për suksesin e tjetrit gjithmonë. Po po, ja e shohim sa duart rrokasin. Po kshu ngacmojnë pak kshu her pas here. Po, kalojmë tek mbretëresha. Po. Peshorja do ketë gjëra shtëpie më së shumti.
Pra mund të kërkoj fokusin familjar, mund të rregulloj gjëra që janë në shtëpi për komoditetin e tyre. Do tollim byrek. Mund të edhe të gatuaj, pra diçka që lidhet më shumë me anën familjare dhe shtëpiake për ditën e sotme. Pra nuk mund të themi që nuk do ketë nerva të merret shumë me botën sociale apo me botën e jashtme. Dhe për këtë arsye ka zgjedhur rehatin e vet, por do e shijoj. Hapni edhe një program filmi edhe jeni në rregull. Imagjino të bi dhe shi. Shiko tani, Flori mua më bën anonime. Jo, jo, unë do ta dekonspiroj. Të lutem, regjia, nëse mundet të fokusosh pak skaletën e Florit, të lutem. Se, shiko, ja, mbretëresh shtëpiake, thot. Po ku ka më bukur se të mbretërosh në shtëpi, më të kujdesesh për shtëpin, të tollë shpetet të mbretëreshat e vërteta, të u marrë me shpin. Shtëpi, pra, ty njësë, aty njësë të shuria, dhe mbretërimi mbretëresh shtëpiake, mos e ke në kuptimin që s'kan lidhje fare me karrierën. Po, qa thua? Shiko, mos më bullizoni, nuk e shkruaj të bërë. Ti ke bullizuar me të shkrim. Kush bullizoi, ja, shikojni se thoni pasaj që bullizoi Matilda, ja, shkrimi i Flora Galliot, mbretëresh shtëpiake, e ka për mua si peshore, ja. Nuk po të shajme, Matilda, po të komplimentoj, bravo të qovë. Pra edhe unë po e... Ne po e nxjerrim sheshit. Po ekspozoj. Po. Kështu peshorja, për ditën e sotme. Faleminderit, më pëlqeu, unë në fakt e kam këtë lloj ndjesie ditën e sotme, ti dedikohen vetes, familjes, djalit, shtëpisë, të bëjmë gjëra. Pastaj, nëse Demi vendos të bëj atë udhtimin. Se jo, nesër që pikë mëngjesit nisemi diku, po. Se jo. Edhe Luani mirë ishte. Se vjen dhe fundjava, super. Kalojmë tek Akrepi. Për Akrepin kemi ditë komunikimi, ditë për të gjithë ata që mund të jenë në një fazë komunikimi me dikë, fazë njohje, lidhje nga distanca dhe situatat e këti loj, do marrin komunikim sot, mbase edhe nga dikush që nuk kanë folur për një kohë gjatë, ose nëse janë ftofur në çift dhe në marrëdhënie, sot është dita e komunikimit. Kështu që shumë gjëra mund të sqarohen, ose thjesht mund të vazhdoj një komunikim normal i tipit, sikur s'ka ndodhur asgjë. Aman shqyr më, se ratë e lefi shkreti Akrep, ka gjithë javën po, po. Po. E ka një kështu një smirë të brëndshme, por që të seoni, se asgjë s'ka ndodhur, ja. Thjesht i duhet pak më shumë fat këto ko. Që dhe ne po ja japim. Kalim tek shigjetarët. Se për këtë shigjetarëve, do fitojnë para mirë, kështu që sot mund t'jen duke bërë diskutime lidhur me buxhetin, lidhur me punë të reja, lidhur me faktin dhe mënyrën se si të arrisin anën e tyre financiare, ndaj, një ditë shumë favorizuese për financa, qoftë edhe përfitime apo bonuse të një projekti apo të një momenti të caktuar që ata mund të përfitojnë. Dhe momenti mirë për të arritur paqe dhe kompromis në çift, sepse kanë pasur shumë konflikte, ndaj sot mund ta bëjnë një lloj kompromisi. Shigjetarë edhe kanë pasur konflikte. Po. Kur i kanë pasur, çfarë periudhe? Gjatë gjithë periudhës. Qukur keni ardhur ju dhe pare se të vinit ju. Jo, mëse ne jemi s'jel mirë. Shigjetari ka... Jesë është pak në mërak, që ka gjepat e shpuar, thot, po ja, më në fund erdi momenti edhe i shigjetari ton, të stafit ton, që do t'i mbushën gjepa, do jetë qetësi. Jo, ne s'kemi bezdis, ne? Fare. A tregot vërtetën, jo. Por që nga vera, shigjetarit kanë pasur këto lloj problematikash në çift. Në çift? Po. A, jo, këto nuk... Nuk i ndimojmë datë. Po mirë, letë të ndimojnë ata vete, duke bërë ndë një pakt, tani e mbrapa. Kalem të tek Britsjapi, hëna ndodhet aktualisht të Britsjap, ndaj mund të jem pak si më moody, pra me humor të luhatshëm, e përkthyer, sepse zakonisht hëna ndikon pak në trazimin emocional, që mund të trazohen deri diku emocionalisht, nga ndodhi që mund të ndodhi nga partnerët, nga familja, nga puna, nga gjërat të përgjithshme mund të përndiqet pak nga përjetimi i tepruar emocional. Por jo se do ketë ndonjë ndodhi specifike që mund të ndryshojë jetën apo që t'i bëjë ndonjë gjë efektive Britsjapit. Kalojmë tek Ujori. Ujori sot do kishte shumë nevojë vetëm të pushonte dhe të mos shkonte në punë. Është në një gjendje paksa të një gjumi letargjik sepse është aq hiperaktiv sa që kur vjen momenti i qetësisë, e don atë qetësinë absolute, sepse zakonisht lodhen shumë, kanë shumë komunikim, janë shumë social, ka ujor që merren me lloj-lloj punësh, disa bëjnë marketing, disa bëjnë multitasking, disa bëjnë punë lëvizje, ndaj lodhja ka qenë me tepric. Ja, prandaj quhen mbretëreshun, se kanë dhe peshoren dhe ujorin.
E kupton. Kujdes tani, se po vjen rada e Zeusit. Po vjen, po. Plasen. Zeusit, plasen Zeusin. Peshit... Shkujnë një gjë për vete ndërko. Peshit faktikisht do kenë mundësin më të mira për të arritur ngritjen dhe tyrë, vëndet e reja pune, por po ashtu dhe do bisedojnë me njerës që kanë influencë më të lartë, të cilët do e ndimojnë përfshirjen e peshqve në projektet reja. Dhe kjo do jetë diçka me rëndësi, sepse do nisin dhe rrugëtime të reja, por do jenë duke bërë disa gjëra njëkohësisht, pra nuk do jenë duke bërë vetëm një gjë. Nuk e di, domethënë, je pa pa si le të dhon këto gjëra. Kam shumë takime të rëndësishme sot. Po rrugtime të reja thot, sa gjëra do i lësh? Jo, jo, rrugtime të reja mund të bësh gjëra paralele po thot, po s'e kupton. Po kuç? O mbretëresha. Bëre ti bëre gati ta përzeje. Po se kështu thet e rrugtime të reja ecte. Hajde, përpara. Ecet përpara. Po e ku ik nuk shitet peshku, po nuk shitet, më po lëre se bëj. Sikta që han këto. Të mbërthen. Ja, të mbërthen, piranj, biçim piranj. Biçim piranj, po çfarë? Shiko, aq na pëlqen ta përzejmë, aq sa me ik, na bëhet grop në stomak. Ja, ma ja, jo, ja, më pse do e përzej këtu, do vuaj këtu me mua. Në thelb nuk jam i keq, ti jam. Është gjë që kur e kemi, e shtym, po kurse kemi na mungon. Është. Ne këtë e dhom vulën. Sa bukur flet për ju peshit, ma edhe vetëm ke një dëlloj xhelozie për ne. Po buron, nuk është se i kërkon fjalë, ti tash na duron energji. Po pse, pse e nxjerr fjalën e keqe pa mu mbyll gjitha shenjat. Sepse kemi disavantazhe Matila ne peshit që jemi të fundit dhe nuk presim dot derisa të na vi rradhë. Po më vonë ndryshojmë rendin nga e hëna në vazhdim, po, pak se janë të fundit. Të filloj peshqi. Pak se janë të fundit, po dhe mos i favorizojmë. Më ne i kemi favorizu gjithmonë, po këta vetëm ankohen, në kuptonë është natyre dram, peshkot. A? Dram, po po. Dram, me gjitha të, ne kemi dikur rreth 7-8 minuta në dispozicion, të mbetura nga pjesa e parashikimit të yjeve. Me 7 yjeve. Minuta e kisha nisë nga dashi dheri ke peshku dhe i herë. Edhe njerë? Jo, jo, po do presim një telefonues. Nuk është në vazhdim. 04-22-56-0-29 është numri ju një telefonit, është i njëti që komunikojmë dhe në Aromë Festivali. Të zoti është në një peshë. Për të bërë pjesë e telefonatave në lidhje me një ndoshta pikpyetje që keni në raport me të ardhmen tuaj, me fatin tuaj, ditën e sot me të prinderve, të djemve, të vajzave. Se kemi gjithë farë shqetësimesh edhe hallesh. 04-22-56-0-29, alo, kemi? A je gati? Mm, je gati? Sigurisht po. E kemi një telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Me kë kemi kënaqësinë të flasim? Alo. Alo, mirëmëngjes. Për horoskopin. Po, për horoskopin. Kush jeni? Horoskopin. O, jam Drita. Drita, mirë se erdhe Drita. Drita, çfarë dëshiron të dish për horoskopin se ju zgjeni po pret? Ujorin. Ujori. Ujori. Ujori do e bëj pushim sot ta. Po ujori, a jeni ju veta, po ujori, keni ndë një person të afërt? Jam beqare, dhe do të di si do jetë beqare, dhe do të di për punën e fatit. Po, është vetë, po, është vetë, ujori. Tani, me thënë drejtën, ujorat, kur janë beqare, janë dhe kanë si të shkuar në balë, pra nuk e gjenë kolaj një gjë që përshtatet, sepse janë natyrë selektive, faktikisht. Dhe mund të them që ky është viti më i lartë i dashurisë për ujorin, jo viti i martesave, jo viti i kompromiseve afatgjatë, por viti ku do i gjejnë pikërisht atë që i duhet. Dhe patjetër vlen edhe për të thënë që do hapen dhe do mbyllen shumë porta, sepse do keni shumë opsione, por deri në fund të 2024-s unë besoj se atë person që të nevojitet do e kesh gjetur. Faleminderit. Drita, Drita, kujdes. Po, po. Se mos bën vaki, martohesh këtë vit dhe nuk na sjell llokume. Po. Por vetëm ti dali fatit martohet pa llokume. Ja, dëgjoj rregull te juaja. Faleminderit, faleminderit, po dihet që ta ka gjetur ju zgjeni fatin, kështu që mos na lër pas dore nëse gjen dashurinë këtë vit. Që do ta gjesh me siguri. Amin o Zot. Uroj dhe shpresoj. Ta gjej fatin. Faleminderit Drita, faleminderit. Pa çfat, faleminderit. Faleminderit Drita. Sa qejf kështu? Sa qejf. Bravo Drita, do martohet. Do martohet, do marrin llakume. Po kush janë shenjat për shkakun që janë të predispozuara për të çiftuar deri në fund të dhjetorit? Peshorja. Për të çiftuar. Do thon drejtën peshorit janë çiftuar gjithë vitin. Don edhe deri në fund të vitit. Po për ato beqaret, pra se kështu theti edhe javën që kaloi.
Viti... Mbaje, se kemi telefonuar se... Ruaj e për nesër, mirë. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë se erdhët, me kë kemi knajsin të flasim. Jam Bona. Bona, mirë se erdhët, Bona. Mirë se erdhët, Bona, nga telefonon? Nga Tirana. Nga Tirana. Me siguri, ja. Bona, ti do t'jesh, se dalohesh nga zëri, ti do t'jesh ose peshk ose dash. Bravo, peshku. Çfarë intuite, si e ndjeje energjinë? O Zot. Dallosh ka zëri. Dallosh ka zëri. Po ti për një moment mendove se në një moment të ngjan ty pastaj gruas tënde? Jo, ka zëri. Thjesht më dukej energjia. Transmetoj. Energjia familjare. Pse duhet ta thoj për shkak nga zëri, më dukesh si peshk. Jo, jo, nga energjia. Ah, okay. Por e ndjeu dhe pik dhe e gjeti. E ndjeu e gjeti. Jini gjelozë sa të doni, unë nuk kemë ndryshë. Jo, jemi gjelozë, do knashe. Ah, s'ka gjë. Bona. Urdro. E gjetët njëri tjetrin me energji. Po, për çfarë për shumë dhe doja të di? Sa e kam pa për herë të parë këtë, për zotin, e kam di që është peshk. E pra, shiko si e njohim në njëri tjetrin, po nuk na besojnë këto peshore ta krepat çaja këto. Ore, dhe unë kam njohur se kishte shkruar një ditë kur jemi prezantuar ditën e parë, domethënë peshku. Kujdes. Po, Bona e paska ditur e paska ndjer njësoj si Flori dhe kjo është telepati e frikshme që kanë peshqit me njëri tjetrin. E ndjeni shumë. E ndjeni shumë? Ku një intuitë, se unë gjithmonë e kam një intuitë që po ja them me vete që çdo gjë që do të bëhet, më bëhet. Po, kur kam nëjë gjohë për fitim për shemëll, ose nëjë gjohë këshu, se s'me bohët, nuk më dela jo intuita i me. Po, thot që e thret energjinë në zgenë. Dhe më thëmë, kur do të mendoj pozitivisht, mendoj pozitivisht dhe i realizohet gjërë. E manifeston, e realizohet. Po, ka në gjë tjetër thot që nuk më del, pëse njërë më del, njërës më del intuita. Jo, se doja ti thëja që sheke në në fare, nuk ke nevojas për ne. Pa jo, është shqetësuar o i zgend për ato raset cilat nuk i realizohen. Procesi... Procesi manifestimit kërkon një mëndje të kthjellët dhe kërkon që të jesh në qetësi dhe zakonisht nëse do në të arrish gjërat që do, nuk duhet të të interesoj shumë. Nëse ty t'intereson dhe e mendojnë gjithkos, ty s'të vjen kur, mundësisht të vonohet në maksimum dëshira jote. Dërsa kurse ti e bën një gjë vetëm me një mendim të thjesht, ajo gjë konkretizohet sepse kalon më shpejt në univers, dhe universi ta sjell më shpejt. Të bëhemi pak konkret. Bona, tani kush është problemi jot kryesor që të shkojmë direkte në thelb? Dashuria, parat, shëndeti, dhe më dhënë, ku do të fokusohet mjeshtri për ditën e sotme? Shiko, se shiko, pse e kufizon Bonën? Bona pas ka më shumë horizont se thjesht dashuria dhe thjesht parat. Bona po thot që gjithë dëshirat e veta i tërheq. Të lutem, për punë doja më shumë. Për punë, nuk po e kufizojmë. Po, qa halik e ke puna? Jo, se s'kam, jam në punë, por mu është afruar një punë tjetër edhe nuk e di tani. Me të mendjen ti, me që kam unë, me thot, një mendje me thot, po, po një mendje nuk e di se kjo joja nuk me lënë heci pak për para, më kupton, edhe deri ta dija që atë vazhdoj, apo mos ta vazhdoj, se në punë jam kryesisht, po duhet të punë. Bona, nuk e di kush janë këto armiqësi të punës, se të gjithë peshqve po i shfaqen armiqësi në vënde pune, por unë të gjithë i kam sugjeruar të mos heqin dorë dhe t'i qëndrojnë deri në fund. Sepse nëse ju nuk e kaloni këtë sfid, kjo sfid do ju ripërsëritet sërish në një vënd tjetër, dhe ju nuk mund të dështoni ku do që shkoni. Kështu që duhet a kaloni se zbën këtë loj situate, dhe jam i sigur që do dili fitimtarë. Bona, nëse doj një këshill nga peshku jot, unë them gudzo. Jeta është shumë shkurtër për mos provuar gjëra të reja. Kur them peshit gudzo, e pra, kështu që mos u tut. Ju peshit kotë thoni një mëndje më thot i ike se ju nuk shiteni për qamet aty ku jeni. Kështu që ju s'do hikni fare. Së do t'ike ajo, ajo tha duat dy. Ju mundësish do përzeni dhe ata që janë. Duat dy pun. Po pra, do dy pun, Bona. Dy pun, po nuk mbyteni do të me dy pun, ja, ja. E pra, duan 4-5 si puna Flori që të mbytesh. Do e bësh, Bona. Bona, bëja. Vetëm part-time, Bona. Falimderit. Sa motivus. I duan dikë të mbarë dhe plot, plot humor dhe dashuri si që jeni juve se në knajti që shë në mgjesë. Falimderit shumë, Bona, falimderit shumë. Miru papshi, me kalopshit mirë, Floria. Pashim, pashim. Pau, pashim. Falimderit. Sa qef këshu, kër i japim
Dhe më thënë, sigurisht që se cili nga ne ka një ndjesi të brëndshme, ka një ndjesi të brëndshme, po shpesh heziton dhe kur ishtin dhe inkurajon. Janë më të thella dhe janë njerëz që po tregojnë në raste konkrete. Vetëm ajo që më bën mua përshtypje është që si ndahet target grupi i shikuesve për shkakun tek festivali, janë zotrinja ata që marrin kryesisht, janë të lidhur pas këngëve të vjetra, kur vjen puna te fati, zonjat janë më të lidhura. Po jo, tani ta them unë ty çështjen e festivalit, se mos duket sikur para gjë. Edhe zonjat na ndjekin ne tek Aron festivali, por çështja është që këta burrat tan, shqiptar, duan që zonja t'i bëj gati kafen, t'i bëj gati bishtin e kafes, t'i bëj mëngjesin. Edhe nuk kanë kohë zonja që t'na marrin alo alo, ta gjejun këtë këngën e ja lën burrave. Ndërsa tani kanë ja kanë bërë gjitha shërbimet. Po i kanë hekurosur, i kanë palosur, i kanë sistemosur, i kanë përcjell për punë tani zonjat e rinë edhe i u gjetin. Tani është momenti im thot zonja, o sot o kurr. Po edhe thot, u shqyr jam dhe vetëm ta pyesi herë. Hyzgenin dhe të drejt kanë. Kanë shumë të drejt. Sa bukur jam, analiz... shtu, pra, kështu pra. Kështu është analiza. Faleminderit shumë Hyzgen për gjitha. Ju faleminderoj shumë dhe si çdo ditë e shijoj shumë e ju dhe fundjavë të mbarë. Edhe ne, faleminderit. Faleminderit që ishe me ne.